E ndërkohë që kryefjala e këtyre orëve mbetet pa diskutim ndeshja dhe përballja me Turqinë, e cila është e një rëndësie të lartë, lidhemi me kolegun ton i cili është në Shkodër, Erald Kodheli, në një komunikim të drejtpërdrejtë për nda treguar se si është atmosfera pa kohë para ndeshjes në Shkodër. Po Erald. Siç mund ta shikoni, edhe unë jam bërë pjesë e atmosferës, kam marrë një prej aksesorëve, të cilët shiten këtu në rrugët e Shkodrës. Gjithandaj pothuajse gjithë Shkodra është veshur kuq e zi. Ka njerëz që e blejnë, fatkeqësisht ende nuk po ndihet ajo atmosfera nga tifozët, edhe sepse ndoshta është kohë dreke dhe mungojnë ende shumë orë nga starti i takimit. Në orët në vazhdim pritet që atmosfera të bëhet edhe më e zjarrt nga mbështetësit e kombëtarëve shqiptare, ku 9000 veta do të jenë të pranishëm stadium, por edhe nga turqit do të jenë 1000 tifoz miq. Ende ata nuk kanë mbritur në Shkodër, nuk ka asnjë gjurmë prej tyre. Gjithsesi, Shkodra këto ndeshje të kombëtares disi ti përjetoj, Shkodra duket gati për Shqipërinë dhe për debutimin në Euro 2020. Erald, ka pasur një shqetësim për numrin e pakët të biletave të shitura dhe kjo në raport me kapacitetin që ka stadiumi. A ka pasur ndonjë ecuri progresiste në këtë orë apo le të presim për ndeshjen? Po, vazhdojnë po shiten bileta Alba në stadium, në sportelet e stadiumit, gjithashtu vazhdojnë të shiten bileta edhe në qytetin Elbasanit, por edhe në Tiran, për t'i krijuar tifozve nga gjithë Shqipëria mundësin për t'a bler një bilet, për t'a siguruar një bilet, dhe më pas për të qenë këtu në mbështetje të kombëtares. Si pas organizatorve dhe zyrtarve të Federatës Shqiptare të Futbollit, mendohet që në stadium të jenë të pranishëm 11 deri në 12.000 tifoz të pranishëm. Numri do të jetë i konsiderueshëm, ndoshta nuk do të jetë stadiumi i mbushur me kapacitet plot. Gjithsesi, mbështetja për djemt kuqezinj në këtë ndeshje shumë të rëndësishme përballë një rivali direkt nuk do të mungojë. Erald, pavarësisht tifozërisë, sot kryefjala dhe fokusi më i rëndësishëm pa diskutim që është kombëtaria shqiptare. A mund të themi diçka për gjendjen e tyre para kësaj ndeshje shumë të rëndësishme? Gjendja e ekipit duket e mirë, të paktën për sa i takon atyre që janë titullar. Ka shqetësuar disi në orët e fundit situata e Ylber Ramadanit. Stafi mjekësor dhe stafi teknik po e mbajnë në monitorim të vazhdueshëm me sfushorin e veljes për të kuptuar nëse ai do të jetë i gatshëm të paktën për të qenë në stolin e rezervave. Formacioni titullar duket se është ravizuar. Pritet vetëm nëse do ketë ndonjë ndryshim apo ndonjë surprizë të momentit fundit nga trajneri Panucci. Gjithsesi, trajneri mendon që të luaj i sigur, të jeti kujdesshëm në mbrojtje, mbrojtja me 4 lojtarë dhe 2 mesfushor Xhaka dhe Abrashit, cilët do të jenë diga për të frenuar sulmet e përfaqësueses turke, që për hir të së vërtetës ka mjaftyje në kontingjent, ndërkohë që në sulm, faza ofensive do t'i besohet Armando Sadikut, i cili do të jetë i mbështetur nga Grezda, Uzuni nga krahët, por ndoshta edhe nga Ledjan Memushaj në rolin e organizatorit. Panucci që ka shprehur besim se nëse skuadra luan në maksimumin e saj, nëse futbollistët japin më të mirën, Shqipëria do të arrijë që ta nisë me fitore këtë edicion të kualifikueseve të Euro 2020, po ka qenë optimist, të shprehur edhe kapiteni El Seid Hysaj, i cili i theksoi se Shqipëria nuk është as pak për të nënvlerësuar përballë Turqisë, pasi ka lojtarë që luajnë në Serinë A italiane dhe të paktën në këtë këndvështrim mbrojtja jep garanci, por edhe se ekipi ka mësuar nga gabimet e kaluara. Këto mund t'i dëgjoni edhe ato që kanë thënë Panucci dhe Hysaj në konferencën për shtypur para ndeshjes. Natyrisht, për pak do kemi mundësi të kemi edhe ata në transmetim. Megjithatë, Erald, besoj se duke qenë kaq mirë integruar me atmosferën, ke pasur mundësi të komunikosh edhe me tifozërinë në rrugët e Shkodrës. Po, pa tjetër kemi komunikuar me tifozët, edhe kolegu ju në këtu në Shkodrë, Gjon Gjeka, ka arritur që të marrë zërat e disa tifozëve, të cilët edhe në këtë ditë pak orë për parandeshjes kanë bler bileta, vazhdojnë të blejnë bileta, do të vazhdoj shitja deri në orën 17, mund t'i dëgjojmë ato çfarë kanë thënë edhe tifozët. Interesante, ka me kanë për mua është hera parë që vikë, edhe se të në Shkodrë. Dhe po vi për herë të parë, besë ti çka bukur. Ty kënë cash nishë a parë, është kora a parë, besë që ka me kanë një nishë ma të e për kanë me studiu njëra tjetër në ekipet. Të shofim edhe gjendjen e kombëtarës, sepse normalisht moti i mirë shifet natë, thojmë, në kështu që si shkojnë kjo nishë, besë që ka me kanë edhe vërdimësi o nishë tjera. E pështirë, ja, jo shumë e pështirë, letë. Po problemin e keni tonë të fshf-et, siti të website online. Se nuk funksionon apo nuk kam ujt me ble bileta, kam dosh me ble qysh të 40-50 bileta, s'mjep mundësin me hi me ble bileta online. Gati jam.
Eraldo, të falenderoj për këto informacione, detaje interesante dhe frymën festive që sollen nga rrugët e Shkodrës para kësaj ndeshje të rëndësishme.